Mëngjes, jemi sërish në ABC-n e mëngjesit në këtë të hënë të datës 13 shtator 2021 dhe tani do të lidhemi drejt për drejt me Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit me drejtoren Zana Qela që është atje dhe ndërkohë do të kemi mundësi edhe fal kontributit gazetarëve ton të shohim si ka qenë dhe si ka ndryshuar pikërisht teatri i operas. Është e çuditshme, kanë kaluar 5 vjet që kur u vendosi do të kishte një rindërtim të këtij teatri, nuk mund të themi dot që ka pasur riparim, por është rindërtuar nga e para. Është bërë çdo gjë nga e para, pavarësisht se ne nga jashtë nuk kemi parë asgjë. Ata që i kanë bërë punimet, kanë thuhet që kanë bërë një vepër inxhinierike të rrallë. Mirëmëngjes Zana Qela, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Keli, mirë se u gjeta. Atëherë jemi bashkë me Rominën atje. Ky është holli i teatrit, do fillojmë pastaj pak nga pak zbulojmë një gjë nga videot dhe nga kontributet që kemi marrë, por më thuaj, ej, ka kaluar shumë shpejt koha, 5 vjet Zana. Po, për ju ka kaluar shumë shpejt, po për ne jo Kel. 5 vjeçari na u duk shumë. Sepse në fakt ne që në janar të vitit 2017 ne u zhvendosëm nga kjo godinë për t'i lënë hapësirë rikonstruksionit të saj dhe rikonstruksioni ishte i plot, pra nuk ishte i pjesëshëm. Do të përfshiheshin në rikonstruksion të gjitha ambientet, duke filluar nga ambientet e skenës, të sallës, sallat e artistëve, korit, orkestrës, solistëve, ansamblit të këngëve dhe valleve, baletit, deri tek zyrat e administratës. Pra ishte një rikonstruksion total që do të thotë dhe ne u zhvendosëm me gjithçka, jo vetëm me zyra, por edhe me arkivat, me garderobat, me skenografit, rekuizitat, gjithçka. Në fakt, Kili, është e vërtet që thesh komplet teatri i operës dhe baletit është rindërtuar dhe unë që po e shof nga afër është vërtet rindërtuar nga fillimi, apo jo, Zana? Çdo gjë ka ndryshuar rinë? Çdo gjë ka ndryshuar nëse do të përmblidhja vetëm me një fjalë të thjeshtë, këtu u bë çdo gjë, gjithë teatri përfundoi në Guack. Pra, çdo gjë të themi u shem dhe filloi të ndërtoheshe nga e para. Prandaj në fakt ka marrë dhe ka shumë kohë, 5 vite, po për ta cilësuar pak që ju jeni rikthyer për para një viti, apo jo? Në fakt, teatri ka më shumë se sa një vit që ka përfunduar. Pra projekti ka më shumë se sa një vit që ka përfunduar. Ne e rihapim për publikun pas 5 vitesh, sepse për shfaqjet tona ne kemi një vit që punojmë në këtë ndërtesë, pra përdorim skenën, përdorim të gjithë sallat e koncerteve që ka këtu, sigurisht sallat e provave dhe çdo gjë. Pra teatri, nëse ne nuk do të kishim patur këtë situatë Covidi, do të kish mundur të hapeshe një vit e ca muaj më parë. Pra godina ka përfunduar të themi rreth 3 vjet e gjysë apo diçka 4 vjet. Zoja Qela, më thesh që ka pasur shfaqje, si ka qenë reagimi i të gjithë, si Bora nëse më lejon, po, patjetër. Si ka qenë reagimi i të gjithë personave që kanë qenë në shfaqje, instrumentistëve, kur e kanë parë të shndëruar komplet? Sigurisht që artistët në radhë parë çekojnë akustikën. Si është përmirësuar akustika apo jo, sepse në fakt ky teatër problemin kryesor kishte akustikën. Pra ishte një akustik e cila në vend që ta ndihmonte vokalin, bënde të kundërtën e kësaj. Kështu që të gjithë, edhe vokalistët, edhe instrumentistët, filluan të çekonin ambientet në radhë parë sallat të tyre, orkestra, sallën e vetë, të çekonte akustikën dhe akustika është shumë e mirë. Ata me njëherë erdhën dhe më thanë, drejtoresh, tani jemi të qetë. E njëjta ndodhi dhe në skenë, të gjithë këngëtarët erdhën në skenë, provuan, më pas ne bëmë një vepër, Traviatën, si një vepër test në prani të gjithë atyre që kishin punuar ekspertve për të dëgjuar bashkarisht edhe artistët dhe ekspertët që kishin punuar për akustikën, se si reagonte tashmë teatri ndaj akustikës. Pra, probleme akustikës është zgjidhur përfundimisht dhe ne jemi shumë të gëzuar për këtë fakt.
Prekosht, në fakt, të gjithë artistës janë ankuar në thonjza për sa u përket qofte edhe spektatorët për kushtet atmosferike. Ka ndryshuar edhe kjo gjë? Po, sigurisht, në fakt, ky teatr ka qenë problem sa për artistët, ashtu dhe për spektatorët. Sa për artistët sa i përket të ftoftit, veçanarisht balerinët e ndjenin këtë, apo sa i përket skenës e cila ishte bërë me gropa dhe balerinët duhet shikonin, mirë të shënonin për para hyrjes gjatë provave, se ku ishin ato gropat që mos t'ingec të puantja, deri këtu kishte arritur puna, apo këngëtarët, skena, nga që ishte shkërmoqur, aq shumë sa kur ato binin në tokë, kishin momente që interpretonin duke rënë në tokë, pluri, nuk ishte plur pa pasërtie, po pluri i drasave të shkërmoqura futeshe në mushkrit e tyre. Pra një situat që kur e përshkruajmë sot, është e pa imagjinueshme për spektatorin. Sa i përket të gjithë sistemi të ngroje e ftojes, është absolutisht shumë mirë, një sistemi ri, pra çdo gjë është bërë me teknologjinë më të lartë, nuk do kemi nevoj fare për situatat të tila, madje është e kaluar, themun, sepse çdo poltron, këtu kemi 800 ulse apo karige, dhe po çdo poltroni apo ulse është një burim ngroje ftoje përveç sistemit të përgjithshëm. Pra, është bërë në maksimum sa i përket këti problemi tjetër madhor që ky teatr kishte. Tani artistët mund të performojnë edhe pa xhupa, apo jo? Përveç edhe spektatorët mund të shijojnë rehat. Artistët mund të performojnë në normalitet, themun, në kushte normale, si çdo teatr duhet të ketë. Pra, të performojnë me kostumin e shfaqjes dhe mos kenë nevoj që të bëjnë atë ngrojen për para se të futen, ngrojen, jo ngrojen teknike, po ngrojen e përballimit të ftoftit. Dhe në fakt për të gjithë ardhashësit ka qenë një periudhë e vështirë kjo, qoftë edhe për shkak të tërmetit në 2019-ën apo edhe për shkak të pandemisë. Ka qenë e pamundur për shkak të këtyre kushteve për të vijuar jeta artistike rrjedhën e saj normale në kryeqytet apo jo. Unë dua të di për sa i përket premierës. Janë zbuluar dy emra të mirë njohur, si që është Placido Domingo dhe Ermonela Jahot, cilët do të performojnë në premierë, por çfarë rezervon për publikun nëse mund zbulojmë disa detaje të tjera, apo emra të tjerë, përsa i përket programit artistik? Po, Bora, faleminderit për pyetjen. Atëherë, e gjithë Grand Galaja, e cila do tjetë momenti i tret i aktiviteteve të ceremonialit të inaugurimit të teatrit të operas, dhe them kur them momenti i tret, sepse ceremoniali fillon në ora 18:45 me ceremoninë e inaugurimit, prerjen e shiritit, guidën në ambiente, më pas në ora 19 të ditës mërkur, pra data 15, ne do kemi dhe prezantimin e një dokumentari i cili i kushtohet rekonstruksionit të teatrit, po prek pak edhe historinë e fillimeve të aktivitetit të këtij teatri dhe sigurisht historinë se çfarë ndodhi me trupat gjatë kohës kur teatri ishte pa godinën e tij, a vazhdoi aktiviteti, dhe ky dokumentar do transmetohet në orën 19 për të gjithë spektatorët. Më pas, në ora 19:45 ne do të fillojmë pikrisht Grand Galan e inaugurimit, e cila është konceptuar si një moment kur ne rrëfejmë të gjithë veprat më të mira historike që teatri, operas dhe baletit ka shfaqur ndër vite. Ato vepra që publiku i ka duar trokitur më shumë, ato vepra që kanë qenë më të shiturat përgjatë gjithë historisë. Dhe sigurisht ky rrëfim përmes një programi të përzgjedhur fillon me historinë se si nisi historia e krijimtarisë skenike shqiptare. Pra fillon me pjesën shqiptare të krijuesve tan për të vazhduar më pas me në program me pjesë të tjera, pjesë të repertorit internacional, i cili sigurisht do të marrë një eko të madhe më datë 15 me prezencën e dy yjeve të skenave operistike. Mund të them që Placido Domingo është sot përfaqësuesi më popullor, më i dashur, më i njohur, ai që ka bërë historinë më të madhe, që ka zbritur operën tek njerëzit, Placido Domingo. E them që e skenave muzikore, klasike, sigurisht, është absolutisht përfaqësuesi më i madh i skenave muzikore klasike, përfshirë të gjithë gjinitë e muzikës klasike. Krati do të jetë edhe Ermonela Jaho, ylli jon,
e cila na prezanton në mënyrë maksimale internacionalisht në skenat botërore, pra jo vetëm europiane, po në skenat e Amerikës, të Europës dhe në skenat sigurisht dhe të tjera, do jetë dhe Ermonela. Ermonela do të prezantoj tre pjesë dhe më pas ajo do vazhdoj programin së bashku me Domingon. Por, përveç programit vokal, në shfaqje ne do kemi dhe pjesë nga baleti i Prelocaj, Stravaganca. Sigurisht jemi shumë krenar që Prelocaj është pjesë e këtij, e kësaj Grand Galaje. Dhe më pas, do vazhdojmë, kjo është nata e parë, më pas, kjo natë do të transmetohet dhe njerë, do të shfaqet dhe njerë për publikun, më datë 16, pra ditën e njëte, do të jetë pothuaj si njëti program, po do ketë edhe disa shtesa të tjera. Kjo përbën të themi prezentimin e pra, operas dhe baletit dhe Domingo orkestrës dhe korit. Domingo dhe Ermonela do t'jenë në të dyja netët. Jo, Ermonela dhe Domingo do jenë në natën e parë. Në të mërkurë. Pasi ato kanë impenjime për njërë të nesërmen, Ermonela vazhdojnë shfaqin Zana, në radhës. Unë e thashe dhe që në fillim, në pikpamin inxhinjerike, ndoshta, kjo do tjetë një opera e Tiranës, është një vepër për të bërë një dokumentar, a ku e di unë se çfarë, por që në pikpamin inxhinjerike është inovacion i madh. Sepse ti e the që opera doli si guack, dhe pastaj u rindërtua e gjitha brenda saj. Domthonë nuk është vetëm çështja akustikës. Ju keni shkuar nuk e di sa kate thellë godinës, dhe ndërkohë gjatë kohës ju punoni ka rënë dhe tërmet e tjera të tjera dhe ata që e kanë realizuar këtë punë, kompanitë dhe inxhinierët e këtyre kompanive që e kanë realizuar këtë punë, kanë bërë një gjë të çuditshme sepse kanë ndërtuar një gjë me fasadë për jashtë. Gjë që në Shqipëri nuk është parë. Ne në Shqipëri e kemi të rrëzojmë edhe të ndërtojmë. Nuk është se bëjmë nga këto lloj gjërash. Kjo punë është realizuar për 3 vjet dhe kam përshtypjen se duke qenë një gjë jo vetëm e vështirë, diçka e tillë. 3 vjet e gjysmë. Pra ka qenë jo vetëm e vështirë, por ka pas momente që ka qenë gati e pamundur apo jo? Është e vërtet kjo që thoni ju, sepse të zbatosh ide të reja brënda të njëtit si përfaqe, si qishte teatri operas, pra si përfaqe nuk është shtuar, imi brënda të njëtë si përfaqe dhe të realizosh, të përfitosh ambiente të reja duke e menazhuar më mirë gjithë si përfaqen, sepse katet e nëndeshme kanë patur hapsira që rinin kod, që rinin bosh, dhe gjithë rikonceptimi i godinës, pra në përmjet kësaj ndërhyrje, ka bërë të mundur që ne të kemi fituar si përfaqe të reja, në fakt është e njëta si përfaqe, por sa i përket si përfaqeve të reja të cilat tashmë na shërbejnë për shërbime të ndryshme në katet e nëndeshme. Madje në katet e poshtë ne kemi dhe studio të orkestrës, kemi dhe dhoma që i shërbejnë orkestrës për veshje, zhveshje, garderob e të tjera të tila, ndërkohë që kur them orkestra, sepse orkestra është boshti i teatrit të operës, ndërkohë që sala e orkestrës është zhvendosur nga kati tretë kur ka qënë, është zhvendosur në gjitë me skenën, hapsirën ku ne kishim, akomodonim dekoret të ndryshme. Kuptoj. Ky shkëmbim është bërë për të ndihmuar sigurisht shfaqjen dhe për të ndihmuar sigurisht edhe rritjen e potencës së akustikës, pasi u verifikua që ai ambient siguronte një akustik edhe më të mirë se ç'ishte në katin e tretë ku orkestra zhvillonte. Pas ditës së njëjtë Zana, edhe pak tek shfaqja do të jetë. Jo, diçka fare të vogël Romina. Pas. Kënë se më lejon dhe një pyetje të fundit? Po. Për spektator, ok. Jo, jepi, vazhdo. Vazhdo, e ke qartë se zëri im aty te juar në 10 sekonda më vonesë. Kjo është problemi, po koordinohemi. Po thoja, shfaqja e madhe do tjetë me spektator. Si do të funksionojnë regullat për spektatorët, flasë për masat kundër COVID? Regulla që shteti shqiptar ka prezantuar me vendimet e ti her pas here, që do të thot në ambjente të tila të mëdha, sigurisht maska do mbahet,
se cili do jetë i paisur me mask dhe, ja, ta them, ta them, ta tregoj. Dhe njëkohësisht, ato të gjithë njerëzit që do jenë spektator, duhet të tregojnë atë certifikatën e vaksinimit nëse kanë bërë vaksinimin, apo nëse nuk e kanë bërë, testin e tamponit PCR. Këto janë dy kushte të domosdoshme, askush nuk do lejohet pa plotësuar këto kushte. Kjo ndodh në gjitha operat, kjo nuk ndodh vetëm Tiranë, por ndodh në gjitha operat e botës. Tani, Zana, unë kam i pyetje të fundit. Gjithashtu, nuk do përdoret gjithë kapaciteti, sepse do ruhen distancat midis vendeve, distancat e nevojshme midis vendeve. Prandaj, nuk do përdoret i plot gjithë kapaciteti i teatrit. Tani, unë kam i pyetje të fundit. E Intja ka për ta kthyer këtë historinë e inaugurimit të operas në të shkuar. Dhe tani do të flasim pak për të ardhmen, sepse me këto kushte që ti sapo the, duhet të kesh një kalendar. Pra opera do funksionojë në vijim me kalendarin e vet normal. Më trego pak për kalendarin, çfarë do të bëjmë me opera, me baletin, me ansamblin e këngëve të valleve popullore? Po, sigurisht. Atëherë e rifiloj dhe njerë, të mërkurën, ne inaugurojmë teatrin ton të operës me Grand Gala, vazhdojmë të njëtin koncert edhe më datë 16, dhe njëkohësisht startojmë kalendarin e ri në teatrin e ri, i cili në fakt edhe ceremoniali aktiviteteve të inaugurimit nuk mbaron me datë 16, por vazhdon me trupën e baletit më datë 24 dhe 25 me premierën e Prelocaj. Shpallja është një premier të cilën Prelocaj ja ka dedikuar trupës son të baletit. Pra, është një fat i madh që ne e kemi Prelocajn edhe që ai na don kaq shumë sa të na dhurojë një premier në ti. Më pas është rralla e trupës ansamblit, e cila më datë 30 shtator dhe datë 1 tetor ka premierën e saj në kuadër të 65 vjetorit të teatrit, sepse këtë vit keli pikrisht më në shtator, pra në shtatorin që ne jemi, teatri ka ditëlindjen e 65. Pra kemi një sër në sebepesh, nëse shprehjesh kështu, që bashkohen në një ditë për të celebruar sa më bukur, për të bërë për një eko të madhe festive, dhe më datë 30 dhe 1 tetor, ansambli ka premierën Gjerdani Art, cikli i cili do hapet me një nga figurat më simbolike të ansambli të këngëve dhe valeve, Fitnet e Rexha. Kjo figur do mbledhi rrëdh vetes gjithë krimtarin më të bukur të asaj kohe ku ajo këndonte si këngëtare, por dhe të kohërave të më vonshme, do jenë tëftuar shumë artist, pra do jetë një fest e ansambli të këngëve dhe valeve. Mbyllet kështu cikli i ceremonialit të aktiviteteve me rastin e rihapjes së teatrit dhe më pas vazhdojmë me aktivitetet e tjera të teatrit tonë. E thash që këtë vit është 65 vjetori teatrit, prandaj ne përgjatë gjithë këtij viti, por dhe në vitin e ardhshëm, do të kujtojmë pikrisht gjithçka të bukur ka historia e teatrit tonë të operës dhe baletit. Dhe e nisim këtë cikël pikrisht më datë 9 tetor. Ne fillojmë të përkujtojmë artistët tanë më të mirë që krijuan teatrin dhe fillojmë pikrisht me figurën e Mustafa Krantjes, i cili ka qenë drejtori i parë i teatrit të operas, por ka qenë dirigenti mbi të gjitha, dirigenti i parë i trupës son të operas, baletit dhe orkestrës, sigurisht. Kështu që fillon cikli i historisë, i celebrimit të 65 vjetorit, me këtë figur të madhe, i cili sigurisht mbledh rreth vetes të gjithë kolegët në krimtari, flas dhe në interpretim. Ky koncert do dirigjohet nga Ermir Krantja, djali i tij, por dhe pasusi më i denjë i baketës së dirigjimit të teatrit të operës dhe baletit. Më pas do vazhdojmë me shfaqje të tjera, është Simfonia e 9 e Beethovenit, që do vi direkt 2 ditë mbas kësaj shfaqje, që sa po thash shfaqje. Simfonia e 9 e Beethovenit me gjithë kor. Do vihet e plot? Absolutisht, e plot, një vepër e plot.
Një vepër e plot, pra ne e fillojmë me një koncert homazh për Mustafa Krantin dhe më pas, mbas 2 ditëve, ne do kemi simfoninë e Anton Beethovenit. Është gjë e rrallë. Për Shqipërinë është gjë e rrallë kjo. Mezi e kemi pritur këtë ditë. Mezi e kemi pritur këtë ditë që të vim nga Carmina Burana, që është vendosur dhe ajo në opera, shkojmë te simfonia e 9 e Beethovenit. Domethënë kjo është rallë, domethënë është sepse nuk është thjesht ana simfonike, është çështja e korit, domethënë është një vepër komplekse. Nuk është thjesht sigurisht, por kemi kohë që po punojmë me trupat gjatë kohës që kemi qenë të mbyllur, ne kemi qenë të mbyllur për publikun, por ne kemi vazhduar me të njëjtin ritëm punën tonë. Sa kohë kemi mbledhur? E cila është në fakt është ekzekutuar me koncerte të ndryshme, por pas do vazhdojmë me operën Traviata. Do të rivejmë operën Traviata prap edhe në kuadër të 65 vjetorit, sepse këtë teatr është hapur pikrisht me shfaqjen e operës Traviata. Ah, nuk e dija. Më falni, jo ky teatr si godinë, por teatri i operës dhe baletit, kur u krijua me vendim të shtetit shqiptar, shfaqja e parë ka qenë opera Traviata. Pastaj do kemi koncerte të tjera instrumentale, pas do kemi punë zana, do takohemi shpesh. Operistike, operan La Bohème. Do takohemi shumë sepse agjenda e aktiviteteve të teatrit ne do kemi për ditë shfaqje, për ditë në skenë, por edhe në hollet koncertore këtu. Të falenderoj shumë. Një agjend shumë ngjeshur. Punë e madhe i pret të gjithë trupave. Shumë punë për gjithë trupat. Edhe shumë suksese. Të uroj shumë suksese. Këtë studio të e di që e ketë hapur për gjitha eventet që oftë vogla apo të mëdha. Faleminderit. Jeni të mirë pritur. Dhe faleminderit. Zemra mal që Tirana tani ka një opera të vërtet. Jo se nuk e kishte, po tani e ka në standarde botërore. Mirë dashur, të uroj gjithë mirat, shumë faleminderit dhe faleminderit dhe mirë se të vini. Faleminderit. Tungë dashur. Kënaqësi që të kisha. Faleminderit Romina. Faleminderit. Dhe pavarësisht se ora është vetëm 9:06 minuta, Albani ka ardhur këtu dhe kërkon nuse. Jo. Bëj shaka. Jo, thjesht përkoj me këtë. Po jemi në rregull me orën, sepse siç kanë thënë që armikun mbaj afër, do të thënë ku po ta kishim Albanin tek studio për ball, do na bën depresion me thika. Të ikim. Po çu të them, dash rrin, dash ik. Po çkemë ora 9:06 minuta. Pak reklama dhe fillon ti në orën 9:10 minuta. Kush në 9:10 minuta? Shiko, fatmirësisht e kemi reklama mjaftueshëm. Okej. Okay. Jo, nuk ka gjë, do filloj të dezertoj unë do ja lë Florencës. Do filloj Florenca dhe më beso, Florenca Oklahin di ta përdor shumë mirë. Mirë. Edhe si mjet lufte. U kuptova, kjo ishte një kanosje që i bëhet medias. Dhe shtypit lirë, por gjithsesi, unë nuk mund të më dali nati që më hëngre qoftet e kungullit. Pse i doje ti? Po. Alban, ki e parasysh, çdo gjë që ti e ha, ne e duam. Okay. Të tipit, në lërë diçka në fund, mjafton edhe ta degustojmë. Po janë gjithë të frymë këtu. Po, ti lërë vetëm për personat që kemë afër zemrës. Më përveç lazanje si do bësh sot me kërpulla. Edhe ajo e mozzarella. Me kërpulla dhe pul. Pul, po, shumë e mirë. Po edhe salata e mozzarella është shumë e mirë. Është shumë e mirë. Salata, çfarë do ketë në përbërje? Spinaq apo, jo, përveç mozzarella. Mozzarella do e dërstimë. Ore, salat. Mozzarella me domate, pra ta një. Mozzarella me domate dhe me ca erzat të cilat e marinojnë të një. Salat fshati me mozzarella? Jo, mund t'jetë një loj kapreze, cila është përpunuar nga vetë. Është përpunuar nga Florenca. Kam përshtypjen do të pëlqejë. Pastaj do flasim për kozmetikë. Pa tjetër. Për ata që i bien flokët. Kanë probleme shumë të dhaja, sidomos të fotë fundit në vjeshtë. Ti dukesh, ti ke probleme. Jo, unë jo, jam qime dzungë për populli, zakonisht. Dhe, për të që kishë. Jo, më doli kështu pa dashje. E pas ta është Cubi. Cubi, e Cubi. Cubi që. Vjen në studio sot, ishte zhdukur, është rikthyer, shumë mirë. E asnjëherë nuk e kam kuptuar çfarë lidhje ka Esmeralda me Cubin. Është pseudonim ose po pra, po pse pikërisht Cubi? Se ne Cubi, ta them unë se unë kam shumë vite që e njoh. Cubi ka qenë si Çun Harroms. A je si Cub? Ku ti bësi Cub? Pra, ah, okay. Ka qenë një vajzë e cila i mban të flokë shkurtra, ka qenë
në thojnë za shumë, si që në gjargon, bobe, edhe prandaj ka... Gocgaripe. Gocgaripe, exact. Tani, Alban, me kemi në fund dhe dojim. Po, e di. Normale, normale, me mua këtu do t'ikësh. Përsa i përket vijës editoriale të emisionit, prandaj këtë mund ta zgjidhësh vetëm ti, ti e nga tropoja, apo jo, nuk se ke ndryshuar. Je me doktorin, apo me lulin? Me doktorin. Mirë, në rregull. Kjo është problemi i lidhur me editoriale, është shumë e qartë. Ne kemi të ndarë, prandaj. Unë të ndarë me sektor. Se edhe ti je, nuk, ë? Jo, ne të pyetëm ty, si jemi të ndarë ne, apo? Si jeni ndarë, jo? Ne jemi emisioni mëngjesi. Jo, e di. Ti herë mos fonë se ke konflikt interesi. Pa tjetër. Po ti? Edhe jo ka konflikt interesi. Pse ka kënë? Ka kënë parlament. Jo më falumë se. Se mirë këj po ti, ka kënë. Mua se lami u miku, se të kush ka ngellë. Ja, i dhe sytë njerë nga këta të rritë. Ja, do të shojmë, do të shojmë. Nuk i kam parë me vëmëndja, ato të seancë e parë. Ne kemi kohë, vendosim. Do shojmë dhe do shojmë me sytë njerë atë më pastrusin në letrave të votimit. Aje është për shpi, vla, kush pastron me qese, me a, duta. Nuk e pëm pisë shpi, në pastron. Bas kësaj që ndodhi, në Elbasan që arkullon fjala që ati i le qeni shtrirë. Po, kjo është e vërtet. Shtrirë dhe shtrirë këshu ma dje fare. Ndaj, ne ikëm, pas pak Alban, me Zojnë Florenca.